Mirë, tash jemi këtu brenda tek poligoni, që të shtime dhe qëllojmë. Niko, je gati? Si e me adrenalinën? Full, nuk e di, tani zdi ta menaxhoj. Dhe ta menaxhosh aty, jo këti. Jo, absolutisht, do me thënë, edhe ju që ta dini, gjithmonë qëlloni drejt, as anë. Edhe kë keni natë. Fare, as lartë, fare, dhe normalisht, kur ta këthenin këti? Sa usa bëjmë sova, pra taj bëjsi zhjuar, këta. Ishe kjo gjëja, wow! E, do me dhenë, diku lalë mund të të lia dhe? E ke tramur. I get that motherfucker! Sa pëtojmë të mbaj këshu të kërë kusha pa të lëviz. Ok. E shtatë, e? Shtatë? Roza? A Roza? Mirë, tani është rada Rozës që sfidoj Niko. Roza, je gati? Je. Yeah. Si je me shenjestrën? Keq. Por, kam fatin në fillestart. Mirë, do përfyturosh një njëri që kejë natë aty që të marrë që njësë të mirë, apo... Jo, e pajso. Mi që ma them, basë mund të shti mirë duke menduar këto, që dikushem ma ka po përgjë. Këtë do mendosh aty? Të shimo, të shimo. Nuk di këtë veshparinë. Mirë, fillojmë shofim Rozën si do dali. Po shumë e forta, të do shumë nga, po të një të dore nga. Ke ndonjë armë të Mirë, ta shi unë nga marrë një pistolet që ti bëjmë Nikos presionat nga thotë vërtetën. Niko, si të duke që loja, kështë e provuar në njëherë? Po, dhe për lodra. Por ishte adrenalinë e vërtetën, vërtetë. Në të vërtetë ishte adrenalinë sepse që kur ma ke propozuar, e kam menduar gjatë gjithë mbrëmjes, gjatë gjithë ditës. Këtë moment që erdhi, do e thëmë dhe në të vërtetë duha ta një të rikëthem dhe ta bëj pa kamera, ta bëj... Normalisht, ja, profesionalisht. Na thuaj të vërtetën, po mendoj në një njeri aty përpara kur po gjuaje, kështu në një që ke i natë. Nuk më pëlqen të flas vetëm me një njeri, më pëlqen të flas me shumës. Ai ke bën kështu si turm. Bashkë aty, njëri mbas tjetrit. Mirë, Niko, rikthehemi çik te karriera jote, si je shumë i famshëm kështu, të gjithë kemi njohur tani mos e bër pjesë e showbizit. Si e ke nisur ti në të vërtetë? Na e trego një herë. Si fillim faleminderit që më bën nderin. Javës tjetër do vishesh shumë më bukur. Si fillim e kam nisur nga pasioni. Nuk ka qenë diçka e paramenduar që do merresha me modën. Kisha qef, kam studiuar për kinematografi, për regjizur më mirë. Dhe thjesht dua të mbaroj atë shkollën që të futesha pasionin tim. Nuk isha i bindur nëse doja dilja, sepse moda është e vështirë, ka shumë njerëz. E për më tepër unë atëherë kam jetuar edhe në Greqi, edhe normalisht kur mendojnë që ka dhe grek në Greqi që kanë ndajnë të njëti pasion, base unë do isha jo i preferuar i tyre, sepse jam nga Shqipëria. Po, ke pasur diskriminime të tilla? Kam patur, po, dy vitet e para në Greqi, po, kam patur, dhe madje bullizëm, për të cilin unë tani jam kundra, dhe në çdo kauz kundra bullizmit jam i pari aty që vrapoj dhe bërta, sepse më ka ndodhur vetë, nuk më ka ngelur le të themi një mlef apo një natë me njerëzit, sepse në të vërtet më të reguan që ishe thjesht 2-3 ignorant që kishin këtë si mentalitet, por shumicat e tjerëve apo njerëzit që unë kam akoma miq janë njerëz pa komplekse dhe janë asë nuk i mendojnë këtë gjëra. Por
Po, ka këtë dalë të tepi. Bulizëm dhe ka, më vjen keq që ka qenë në moshë të vogël dhe nuk dija si të reagoja. Në moshë më të madhe normalisht do dija si të reagoja se di të flasë, di të reagosh. Por isha i vogël dhe e përjetova dhe atë gjë. Po këtu në Shqipëri si është, se kur bëhet nami janë dhe ngreqime të tila diskriminime si është gjëndja këtu se... Mendoj që akoma dhe ne të dy në këtë moshë jemi, mund të kemi bulizëm nga njerëzit, sepse njerëzit nuk janë komod me veten e tyre këtu dhe mundohen ta shprehin tek ti, pra që ti ke një defekt. Pra të cilmoj. Që unë këtë sekret e kam gjetur para 4 viteve, sepse e kam vuajtur dhomë për 4 vite plot, domethënë gjithçka që bëja ishte gabim për to, derisa mendova që okay, nuk është problemi te unë. Nuk është problemi tek unë, është problemi tek ato që gjithmonë gjejnë diçka. Pra si e bën me këto paraqitje të njerëzve këtu? Se një çun që merret me mod, e sulmojnë shumë, fakt, është gjithmonë ta, si një tabel qitje. Si a bënd ti, si a del që ruan këtë pozitivitet edhe këtë busjeshje gjithmonë? Është e vërtet, komente nga më të shumë tat, nga, deri nga më banalet, por mendoj që normalisht njerëzit që komentojnë ato gjëra apo ato banalitete, mendoj që nuk janë nuk një vitin nivel intelektualisht njësoj me mua, dhe mendoj që okay, se cili ka opinionin e vet. Por kohët e fundit, kam, do me thëmë, kur kam nisur karriera në Shqipëri, ka qenë tepër tepër e vështirë, do me thëmë tepër e vështirë, që unë të isha vetvetja, apo të isha ekstravagant në për evente, apo të vishë akoma dhe një princi që jam veshur sot, më thoni që jam me bijame, dalë me bijame në rrugë. Nuk je, unë ta them që jo. Absolutisht. Por vitet e fundit ka 2-3 vite, mund të them dhe 4 vite, që meshkuj kanë filluar goxha të kujdesen, të jenë pak më... Më in. Më in, të kujdesen, base jo për trendet, por të ngjajnë të pastër, të pashëm, jo të gjithë, por shumica. Dhe deri diku kjo gjë më pëlqen, sepse deri diku ikën një peshë nga mua, dhe jo se i kalon diku tjetër, po thjesht normalizohet një situata që nuk ka asgjë ekstravagante, të një mashkull të ketë ngjyra, apo të mbajë ngjyrën rozë. Më thënë, ngjyra rozë është mbajtur në Amerikë që në vitet zitë. Jemi shumë largë Amerikës, në fakt. Por jemi shumë largë dhe Greqisë dhe Italisë, kupton? Edhe pse kemi shumë afër. Pra, është puna mentalitetit. Është mentalitet. Mirë, si është mesh me VIP-at ton shqiptar? Duken ti si problematik, pak me ta ngrëlli, ti si ke raportet me ato? Edhe kush është VIP-i ti preferuar, me cilin je marrë edhe ke punuar? Shumë VIP. Si fillim më pëlqejnë njerëzit komod, që se mund të them që VIP-at unë bashkunoj dhe jashtë me këngëtar apo artist, por bashkunoj dhe me VIP-at që kemi tek InTV. Dhe mund të them që... Ti lëviz pak? Po, mund të them që njërë nga njërzit më komod në InTV është Zeva Zhueda, pa e patur këtu edhe në të vërtet jenë nga njërzit më komod dhe më përqenë njërzit komod në punë. Pra, më përqenë shumë njërzit që kanë kërkesa, por duke ditur hapsiren që ke, më përqenë disa njërës që deri diku bëjnë kompromisën që këto janë kushtet, këto mund të bëj. Jo diçka më tepër, se këto njerëz që kanë kushte minimale dhe kërkojnë gjëra absurde. Dhe ne i dim shumë mirë për situata. Me VIP-at kanë qenë kapricioz. Së fundmi kanë kuptuar që marketingu bën punën e vet dhe duhet non-stop të reklamojnë gjërat, se dikur thonin që nuk ka pse reklamojnë në Instagram, sepse unë po e vesh, është nder. Kurse tani kanë kuptuar që okay, është punë e dyfisht. Me pak fjalë VIP-at janë qetësuar pak, se po kuptojnë që nuk mund të kenë tekat kur nuk kanë kushtet. Kurse VIP-i preferuar, si thash tek puna unë kam shumë, tek InTV. Okay, se... dalim jashtë punës, se do mendoj njerëz se na mban me hatër. Kështu që dalim jashtë, ndrojmë... Po ju mbaj me hatër, jemi familja ime. Por jashtë punë, se di, mua, unë jam dhe binjak dhe jam pak të thoi se skizofren. Më pëlqejnë njerëzit që më nxitin më shumë. Do të thënë tuna, enca, njerëz që tek mua kërkojnë një volum pune apo kërkojnë gjëra deri diku të pamundura në një kohë reale, e kam si sfidë me veten dhe unë me ato njerëz bie në dashuri sepse shikoj veten duke punuar më shumë, duke kërkuar më shumë edhe pse jo duke evoluar. Mirë Nikon, shumë faleminderit për gjithë këtë pozitivitet që na dhuron gjithmonë. Fola shumë. Kjallëm rada. Po mirë Roza që të flasi edhe më shumë se mua. Right, baby? Roza u shpallë kampione, dhe më thënë e fitoj këtë sfit, sepse doli me 30 pikë. Roza u rime. Falim deri, falim deri. Tani po që Niko duhet i kime vrapë për kësë o lakte.
Mirë, e ka marrë pistoletën edhe me Rozën që ti bëjmë presion. Do na thosh vërtetën Roza për pyetjet që do të bëjmë? Të vërtetën dhe vetëm të vërtetën. Se e mbush shejtani. Këtë po e mbaj kështu, po qëse nuk ndihem mirë me ndonjë pyetje. Jo se kjo është thjesht, kjo është prej druri, po sido që ti. Presioni e bën veten. Roza, si të duk kjo eksperiencë, kishe shtirë ndonjëherë përpara? Po, kam shti është termi i dur, shtirë, kam shtirë më përpara. Por që nuk është se më pëlqen, jam shumë në natyrë paqësore. Pastaj edhe kur dua të zgjidh problemet, jam më shumë tek fjala, sepse fjala vret më shumë se plumbi. Po, këtu ke drejt në fakt. Mirozan duhet të pyes pak, ti je bija një artiste e madhe në fakt, edhe duket sikur po bën artin tënd, po jo në rrugët e mamit. Pse nuk je bërë dhe ti aktore, po ke zgjedhur diçka krejt ndryshe? Në fakt, unë s'kisha pse të shkoja të studioja për aktrim edhe të diplomohesha për aktrim, kur unë shkollën e aktrimit e kam shtëpi. Edhe mendova ishte humbje kohe. Plus, duke marrë parasysh si funksionon arti në Shqipëri, kinematografia shqiptare nuk është e habuk. Kështu që duhet të improvizojmë, duhet të bëjmë çka thot, edhe sado që mund të kemi dellin artistik, duhet të gjejmë edhe një burim leku të sigurt, paktën për terrenin shqiptar. Kinematografia? Kështu që thash, okay. Hajde punojmë para kamerës, hajde punojmë me televizionit. Si të duket kjo puna? E ke me qef, si të ka lindur ideja për të punuar për këtë? Kur nuk e di, më ndoj si mund ka bërë zoti për këtë gjë, të betohen. Edhe momentet e mija më të këqia që kam thëmë bobo do dalë skandal, kam dalë më mirë se kur. Me thëmë kum vizit kamera rek, përgjigjet, spontaniteti është, më lë dhe mua goj hapur, që të jemi ty jashtë kamerës, të bësh një tatë pyetje, apo të jemi një tatë situata, unë nuk do reagoj dhe nuk do improvizoj aq bukur, si mund ta bëja para kamerës. Nuk kupton? Do doja të kisha një kamerë atë jetën time vërdallë që dilja sa më mirë çdo gjë. Roza, qëndrim pak tek momentet e këqija që na përmendë pak. Çfarë momente shija ke kaluar ti? Ke pasur paragjykime se në fakt në rrjetet sociale gjitha kështu kemi parë që ka dhe njerëz që nuk të pëlqejnë. Si ja ke dalë me këto paragjykime? Nuk më plas fare. Fare. Do të thënë edhe fjalët e këqija i merr me pozitivitet edhe nuk i merr njerëzit më ri apo i nat. Jo, është ajo shpreha, më thonë, si të shajnë, si të mos, si të duan, pak të nmerë me ty. Kështu që me mua të merë se çmimin më arrisin. Mirë, po, qa është një gjë që ty të frymëzon dhe të gjithmonë sa më përpara edhe që ti motivosh pak dhe tjerë të jenë si ty? Më pëlqen shpirti misionarit, më pëlqen shpirti revolucionarit, më pëlqen që përsa kohë të bëj zhurmë, të bëj famë, të... Më thonë të shpërndaj edhe ato qëllimet që unë kam, që njerëzit kujdesen për tokën, njerëzit kujdesen për kafshët, njerëzit kujdesen për natyrën, njerëzit respektojnë veten. Më thonë, unë bëj skandalet, bëj punën, bëj zhurmë, po op, te këtu, shpërndaj në një mesazh, ej, duajni tokën, plastika do 400 vjet të tretet, ej, duajni kafshët, se ndihmon për antistres, ej, duajni veten, mos pini ilaçe, mos abuzoni me veten. Kështu që, sido që tjetë mua më frymëzon shumë kjo ideja që unë nuk është se vegjetoj dhe jetoj në këtë tokë, thjesht për të dukur bukur dhe seksi para kamerës edhe të jemi joshtë për njerëzit. Në gjitha më pëlqen që të shpërndaj dhe një mesazh, më kupton? Edhe shumë pozitivitet. Shumë faleminderit ti për këtë pozitivitet që na dhuron neve. Faleminderit ty.